se këtu nuk ka që të ketë kryetar. U është kryetari, unë nuk e njoj njerë. Unë jam Parti Socialiste, kam qenë tërë ashtu edhe jam. A ashtu, ne për nësulmojnë më shumë. Ne si Parti Socialiste këtu, ne për nësulmojnë më shumë. Vështë fala atia kryetarit bashkjak, nuk e njoj njerë si kryetar. Nuk e njoj më vla. Kurse votën ja kam dhenë gjithmonë. Edhe Ksamilja ka dhenë gjithmonë. Zirët darkim një se i sholajmet jam... E hodha, si hërgjë hodhje, atë jam gjithmonë, do me thënë jam Parti Socialiste, vëlla nuk e kthej do letishtë e kush donte. Premtoj, do bëne diçka më mirë. Pasaj kur tha, premtoj, a i s'ka ardhë vetë jo se mu se njoj njërë, unë nuk e njoj. Unë që shonë e ekrani që shonë atje në televizor. Samili i vdekur. Në kësa Samili thua i kërë dhe bashkjaku dhe ka marë votën. Edhe duhet vërdor. Kështu, kaq kam.